që është shumë e ndashur për ne dhe për publikun. Pat Love në studio bashkë me neve, sot është Inara Ajeti me qenin e saj kokën. Mirë më ngjese. Mirë më ngjese. Qysh je? Mirë. A je mirë? A ke vëjtë muzgju? Pa. Se po të pysin kështë të për një herë. A qysh e kemi kokën? Mirë. O sa më bukër e pas ke vesh. Ku ja ke gjithë peshat? Pet shop. Në pet shop? Edhe kokë për duket shumë i urtë që është. A më i me prejkë pak, a është i fështira ju? Jo. Po duket që është duke u friksu pak se po drive, dhe dhe vesh po i drive. I nana që sa koki që e mba një kokë është shpre? Që një vjetë e tre muaj. Një vjetë e tre muaj. A ka qenë dëshira jote me pas një që nërsh? Po. Gjithmonë. A ka qenë vjeqe jutja edhe e motrës? E jam ja edhe e bopit, po njëherë momi u friksu, tane... Aha, e ta shë e dojnë momi? Po. Okej. Qa i pëlqen kokës me bo? Qfar ljojna pëlqen? Me lu me ljodrat e veta. A po? Me dal, me vrapu. Ku delje ma shumë ti me kokën? Gërmin, të boshe. Se ke pas qëtë gjithmonë me pas një që nështë? Këto e vëzë se nga të regove, po ndështë asaj përket racës, a ke pas të mendume se qëfa racë dhe me manë, apo vetëm ka qenë ashtu përgjedhja të për atë? Po, veç kur e këm po më ka pëqyrë shumë dhe këm dosh me manë. Këtë racë, okej. Po ndryshe po e shojmë që pak kokë është një racë që lëshëm pak qime, e ka bezdi dikush në shtëpe, apo jeni mësu tashma? Jeni mësu. Jeni mësu. Që di shka tash u bo ma i gjallë koko. Ku për të më shku? Është duke mësu ambjente. I nana me qka ushen, i zakonisht për këne usheni me ushime për shenë, adekuate? Për shenë. Okej, kush e bojnë bazal për kokon, kush deli blenë ushime, nëse teshat? Ka një herone, ka një hermome. Okej, edhe teshat? Po. E hanë ushimin me kokra që është? Po. Apo të ljankëshëm? Me kokra. Me kokra, ma shumë. Okej, po ja këthejmë kështu pak bluzën kokës me po se sa minë e shvesh koka. Qa po ishën e në bluzë? Bad dog. Nuk për duket me qenë bad dog. Nuk për duket me qenë qeni keq, shumë qeni mirë. A më e pas ka shumë speciale bluzën. Qa këmë i të shkemon për ishës njësë shoqeve, kërë kemi marë kokën. Ju kanë pas të akmi? Po. Okej, qa kanë thonë? Më kam bërë shumë i bukur, shumë i mirë. Edo në kësha pas qep me pas një qenë, pësë më ljenë mami, në shtatë kanë tonë kështë? Po, një do shu që e kanë, pjotë kanë, po një shu që e mja ka dhe një mocë. A i ke shëshnu kërkën me mocë në shumë e ju? Nuk e një gudzua. A del me shu që të tjera që kanë qenë edhe me kërkën? Me shëtit bashkë? Po, e kom një shu që e ko emrin e Nea, a jo e kom një qenë e ko emrin kërkë. Edhe qenë njësoj? Ama është minimal test. Okej, minimal test. Për emrin, kush ka vendos, ke vendos te apo mutra? Ona. Okej, e qështë ka arsi ide, apo vetëm përshka që ka pasë dhe shu që ajo të ose? Ju, veç kështë këmë dorë se... Vetë me qujtë koko. E koko, me cilin familjarë që është i lidhën ma shumë të, përshka me kanë ljunë ma shumë? Me mu. Me ty ljunë ma shumë të? Kër jetë në shkollë ose jashtë? Vetërën. Vetërën, shpe, okej. Që mund nga nga jo pjesë për besaj. A kur këthesh prej shkollës, qështë është reagimi i kokës për shë? Shumë zohët. Shumë zohët, a? Zohët që. A të ka ndodhi në ara kur kësh kune për pushime, e keni marë kokën me vete, apo e keni lonë dikujt më përkujti? Po, ka një herë e kena marë, ka një herë ja kena lonë tezës me këshyrë, se adin s'kena mujnë e kënë që ma ljarë me marë, po kështë dikun nga të kena marë. E kur jeni këti prej pushimeva, është mërzit koko, apo është gëzua, apo e keni vrej? Është gëzushëm. A i ka najtë tezës, a ka pas problem tezja me najtë në koko një, a? Për ndryshe, kur smuhet koko, a që një të veterinoni? Po. Okej, ndodhë shpesh me u smu? Jo, nuk ndodhë shpesh. Okej, kush kujdeset kur smuhet koko? Nuk e di, se su smu nëjherë. Nuk u smu nëjherë. Hajde, veç le qapë dhe me voqitja pa kumë që të mi ta vëdim të ashojnë qapë ku për dhe më shku. Po më duke që është e rëshqitshme, me putrat. Po, ndeshta. Koko, hajde pak të une. Hajde pak.
Hej! O, sa i mirë, sa i urtë! Hej! Inana, ka ndodhë dhe kërë keni që në shëtitje me sulmu qantën dhe atë sakë, ose ka për shtjetë? Ju. Asë njëherë? Po, vështë njëherë, këto e ka një këni arë një qanë. Po, ama kjo konë shumë shpetë edhe vështë ka i ka himren edhe s'ka mujta e me ndonë. Do me po në është vetë mbrojtë, nuk e ka problem edhe kështu ani pëse për një natyres këtë duket si shumë i qitë, një qenë është indishëm, po gjallë që po u vetë mbroj ka shumë i. A jeni tutë kërë keni po ato e një këtë qenë? Unë jam konë mrenda, se na e qatërin e konë përshime, po vishë momi u konë njërë. Njërë qenë u konë të esur mu momin, po tani kërë ka po këto, ja ka njësë këto me një, po ka ikë edhe u hi mrenda. Po, në fakt, kjo është një problem shumë i madhë me qenë të ndatë cakë, se të mësë me njërës që mojnë kofrë, si kur i nora dhe krej tjetë që e kanë nga një qenë, që kur dojnë në qytetë, pak është frikë prej qenëve e ndatë cakë që mundën me i sulmu qenë të shtëpisë. Për ndryshe, koko, më knoqe, nuk e di pëse po me e frimë që shtë mësë jeqë tu, mësë për dënuj. Ina, ata është vetë se keni fillu edhe shkollën, edhe po e kitë pështirë me lonë koko në shpejë edhe me shku, me sigurime në zispetet më këthim shpet, edhe me taku. Njejtë edhe shosë e tu, apo besaj? Inara, motra, për rënë me kokën, për si e të atë? Edhe aja është në këpsh, për edhe kur jam atë, lumë me ta, për ka njerë e kësho nga të muën. Shqe që koko është është pasi një një vetë një. E kemë su kokën kështu me shpërblime që janë me komanda? Me tripë. Po, me tripë. Po. Qka e kemë su kokën me tripë? Veç mullë. Mullë? Po. Oke, a ka qenë pështirë me mësu? Jo. Jo heqë, dhe me thane ka marrë vesh. Po. Oke. Edhe kështu pa i thonë e si dëndi qka veç ullët mja jetë. A po, a? Qa jetë prej tricave mas shumë të? Jënë një falloj trica si kocka, që edhe ja pa kure gjitë e hanë, ja pasurin edhe dhëmët. A, okej, me shijet matë mire. Po, edhe jënë do me kaqika. Okej. Po nduke qaj është momenti preferumi kokës. Kej nana, falim diri shumë që e ke stilë kokën sëtë edhe ke arë dhe tje bashkë me të edhe ke ndohë kohën të ndaj për njëve dhe rubikën të ndohë shërbet love. Sko përse. Falim diri të shumë.